Horoskopi ditor e diel 9 nëntor 2025. Dashi, do jeni të gatshëm të bëni çdo lloj sakrifice gjatë kësaj dite, në mënyrë që marrëdhënia në çift të ecë në rrugën e duhur. Beqarët, nga ana tjetër, do ndihmohen mjaft nga Jupiteri dhe Venusi, dhe do e gjejnë personin që kanë ndërruar. Në planin financiar, fati do jetë me ju dhe do ju ndihmojë të kaloni të gjitha problemet. Nuk do jeni më të stresuar. Demi, nuk do keni as pak të vështirë të ruani një klimë të ngrohtë sot në jetën tuaj në çift. Partneri do jetë gati të pranojë çdo gjë që do i thoni apo do i bëni. Dashuria e tij është më e madhe nga sa e mendonit. Beqarët nuk do jenë në humor të mirë dhe nuk do e dini çfarë hapash të hedhin. Prisni derisa të vijë momenti. Në planin financiar, mos i besoni shumë intuitës dhe kurseni sa të mundni. Binjakët, ditë e mbushur me surpriza kjo e sotme për ata që janë në një lidhje. Venusi do krijojë një klimë aq harmonike saqë ju nuk do dëshironi të qëndroni vetëm as një sekond. Beqarët do jenë kapricioz dhe nuk do i pranojnë të gjitha ftesat që do ju bëhen. Ka rrezik që edhe për disa kohë të mbeten vetëm. Në planin financiar mos kërkoni të pasuroheni menjëherë, sepse nuk do ja dilni. Gaforja, planetet do e mbrojnë gjithkohës sot jetën tuaj në çift, kështu që nuk pritem probleme apo vështirësi të mëdha. Gjithsesi, ndonjë debat i vogël edhe mund të ndodhë, por nuk do lërë pasoja. Beqarët do dalin në përtakime dhe do jenë gati të kalojnë edhe etapat. Në planin financiar duhet të bëni kujdes. Po gabuat sot, do përballeni me pasoja goxha të rënda më pas. Luani, ka shumë mundësi që marrëdhënia juaj në çift të ketë përmirësime sot. Personi që keni në krah do jetë i gatshëm të plotësojë dëshirat dhe t'ju bëjë të ndjeni sa më mirë. Beqarët do e nisi një histori dashurie të bukur, por që nuk do jetë deri në përjetësi. Në planin financiar do jeni largpamës dhe nuk do hidhni hapa të pamenduara. Vegjaresha, dashuri e çmendur, pasion dhe emocione pafund gjatë kësaj dite. Do kaloni çaste fantastike për atij që dashuroni. Beqarat nuk do kenë besim tek personi që do takojnë dhe nuk do arrin dot të krijojnë një lidhje. Duhet ende kohë që ju të ndryshoni status. Financat do jenë të organizuara. Nuk pritet as vështirësia më e vogël në këtë sektor. Peshorja, ditë goxha e vështirë kjo e sotme për ata që janë në një lidhje. Nuk do kuptoni as pak me atë që keni në krah dhe do doni gjithkohës të dalë juaja. Beqarët do i kenë të gjitha mundësitë për të gjetur personin e ëndrave. Mjafton të hapin zemrën. Në planin financiar nuk do ndërmarrë rreziqe dhe sigur gjendja të jetë e qëndrueshme. Akrepi, do kenë debate dhe mosmarrveshje në çift sot, por nuk ka për të ndodhur asgjë katastrofike. Mos mendoni gjithmonë më të keqen, por ruajeni optimizmin. Beqarët do deklarojnë dashurinë që kanë për dikë dhe mund të ndryshojë tërësisht të ardhmen. Në planin financiar, kënaquni me gjendjen që keni pa kërkuar të pasuroheni shpejt. Shigjetari, do ndjeni mjaft mirë sot pranë atij që dashuroni dhe do filloni të ndërtoni një të ardhme me të. Do diskutoni gjëra gjatë dhe për tema delikate dhe do merrni vendime. Beqarët nuk ndihen ende gati të ndryshojnë status dhe do mjaftohen vetëm me njohje të reja. Në planin financiar nuk duhet të bëni çmenduri, sepse situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Britsjapi, do i zgjidhni vështirësitë e vogla që keni pasur sot në jetën tuaj në çift dhe do ndiheni më të qetë. Mos prisni menjëherë emocione dhe pasion të zjarrt. Beqarët nuk do kenë për çfarë të qahen, dhe nëse nuk e gjejnë personin e duhur, do kalojnë çaste fantastike me miqt. Financat këtë herë do jenë shumë delikate. Kujdes me çdo lloj shpenzimi.
Do keni shumë besim tek partneri juaj ujori, do keni shumë besim te partneri juaj gjatë kësaj dite dhe do ndjeni gati të hidhni edhe ndonjë hap në tej. E ardhmja do jetë shumë emocionuese. Beqarët do kenë një ditë normale dhe pas gjë të veçantë. Të ardhurat do kenë shumë tronditje. Disa mund të kenë vështirësi dhe për të kryer shpenzimet e nevojshme ditore. Kujdes. Peshqit. Do kaloni goxha sfida të vështira gjatë kësaj dite juve që jeni në një lidhje. Edhe pse partnerin do e keni gjithmonë mbështetje, vështirë se do arrini t'i kaloni pa pasoja problemet që do ju dalin. Beqarët do kenë komplekse dhe nuk do i pranojnë ftesat që do ju bëhen. Në planin financiar do ndjeni edhe më euforik, duke qenë se të ardhurat do kenë përmirësime.